zijn er ministers, zijn er ministers, zijn er ons minister, mijn dochter speelt, ze schreef gewoon, ze kuschel. En ook presentom die het gewoon niet lukt met, ze zeggen ook toe, ook met je gaat lukt met. En dan zo, ze heeft ook het fiaren, van hoe hij me, die hij lukt met, niet je mag hem maar, toen mag je zo met botus, en duurt dat je ook eens komt poek, die je best een poek paar eens het vierde. En dan zei hij, treed als je het komt morgen te pergroep. Çfarë do të thonë, tani unë nuk kam martu si shumë folës me dhonja dy gjona që një gjotë tjilët, ko më thonë, dhe i gjotë omëllë. Po fillu e nga gjotë e i dhe tjerë, për purën e birës. Unë përfajsër e shërqatën në mikrobirarive shqiptare, që më thonë të drejten, jemi në një moment shumë delikat krizë. Unë do nejemi të ftun nga gjukata kushtetuse dhe do vi zërë që të shkoj gjukata kushtetuse për fuqia bire, kur gjukata kushtetuse ka plot halde tjerë që ka Shqipëria. Pse? Sepse nuk me envesh ne, nuk ulemi në tavolin për të bërë një marveshe gentlemanash që ka që i tako shtetit, ka që do pagujmë ne, ka që është kosta, ka që është kjo, ka që është kjo tjetër. Atëherë unë po të thep dy gjonat, duke u njësë ka statistikat e funit, bira ime prodohet Shqip, si prodohet Shqip. Maltën e morë në Çeki, Lumërën e morë në Gjemani, Majanë e morë në Hollandë, vetë mujmë nga puka. Po them që, edhe pse po të jepë dhe them këtë, me shumë keqardi po e them. Për tre mujohën e parë që unë i kam zirë të statistika nga Dogana, kemi 9 milion litra, importi dhe 6 milion litra prodhimi vendos. Dhe për si vjet, me 2023 janë rrit 30% importi dhe 11% jemi rritë. Ne nuk jemi rrit sepse u rrit prodhimi, po jemi rrit sepse ka ardhur turizmi para kohë këtu në Shqipëri, që dihet kjo punë. Dhe ju kërkoj ndje sepse nuk ka lidhje me ju, me dikasterit e ju, po ka lidhje me një gjë tjetër që unë kam qef, që unë kam qef ti parashtroj këto. Dhe unë do ta lidh këtë gjë që kjo prodhohet, kjo birë që prodhohet këtu, Elbi në gjendje për televizorin që Elbi prodhohet vetëm për kafshë, për dera dhe për lopa dhe për birë, siç prodhohet në gjithë Evropën, thonë fushat e Gjermanisë, fushat e gjithë Evropës janë të mbjellë me Elbi për birën. Nuk ka mundësi që Ministria e Bujqësisë, ne kemi qenë largtamës, para 20 vjetëve kemi bërë një malteri, kemi investuar 5 milion euro, dhe njëri nga ato investitorët e shkret plasi nga Marazi, di që i shkreti vetëm se nuk arrinte që në prap biznesin e ti të kuptote si ka mundësi që fshatari në dëshëm që punon të togën që nga gjitarë dhe jetëm të pishatarit, sepse a i në jep vezën, a i në jep qushin, në jep mishin, në jep drithin, në jep zdo gjë, dhe katunari që rrinte kafja aty, që e ka togën mes parcelis atit, nuk e jep togën me punu atit. Edhe për mos të bëhet një reformë për togën, që ta detyrojmë ne atë katunar për mos me adhon fshatarit të nërshë për me punu të ogën e ti, a nuk është shturp kjo? Një rjeshtë është, qeveria me një rjeshtë në dhakën. Të lutëm shumë, më letë qenë, lutëm. E se për halë tona, gjithë jemi këtu. Unë nuk o marrë me bo freskë këtu. Ko marrë me i thonë zonjë dhe zotnisë edhe gjithë ne, që ne duhet të jemi të ndeshëm dhe duhet punë e mashtu, që duhet për punë tona e biznesë, se pak më shpak se kësaj qeveria. Dhe këtë busi, dhe 4.000 metrë hektarë tokë duhet, me 5.000 metrë hektarë tokë duhet, busia ka dy gjona, zotni. Ka zovës minister, ka si përfaqet madhe dhe mekanizim. Dhe unë do t'ja blej Maltën, jo me 900 euro sa që morën në Çeki, po do t'ja morën me 500 euro, me 600 euro do t'ja morën Maltën fshatarit tim të. Njeri ju nëshëm të këshu zhvillohet ekonomia, të këshu zhvillohet kjo gjë. Po vje keq shumë, vje keq dhe me të aksizën, me aksizën të 34% ka shku aksiza, ku Gjermania gjithë Evropa ka 0, 1, 0, 2, 0, 5, 0, 4, 0, 3, 35, ku shko? Ne një të nxeres, ne një të nxeres supës, të nxeres supës e kemi në skritë, po jo të nxeres sot e 20 vjetë atë e kohë, ma mërgjë.